Përshëndetje, në këtë video dua të flas për përfitimet shëndetësore për hirën. Ka një sër përfitimesh të jashtëzakonshme për shëndetin tek hira dhe ekzaminimet kanë zbuluar avantazhe të ndryshme mjekësore. E para, hira është një burim i shkëlqyer i proteinave me cilësi të lartë që përmbajnë tërësinë e aminoacideve themelore. Dhe e dyta është shumë kryesore, është e asimilueshme shumë mirë nga zorët në mënyrë të menjëhershme në kontrast me llojet e ndryshme të proteinave. E dyta, hira nxit rritjen e muskujve. Hira është e pasur me një aminoacid të quajtur leucin. Leucina është zhvillimi më i avancuar anabolik i aminoacideve. Dhe jo më kot, hira është përdorur nga gladiatorët për një pamje superiore të trupit. Dhe jo më kot, sot hira është futur në pilula dhe në suplemente për të përdorur në palestra të ndryshme për zhvillimin e muskujve. E treta, hira mund të ulë presionin e gjakut. Ky ndikimi është i atribuar një grupi peptidesh bioaktive në bulmet që quhen ACE frenusit. Frenusit ACE quhen laktokinina. Disa ekzaminime që janë parë në studime kanë treguar ndikimet e tyre të dobishme në uljen e qarkullimit ose të tensionit, po edhe ashtu dhe në qarkullimin e gjakut. Së treti, hira mund të ndihmojë në trajtimin e diabetit të tipit 2, sepse proteinat e hirës janë të mbuluara në mënyrë të suksesshme duke luftuar glukozën, duke zgjeruar si shkallën insulinës, ashtu dhe aftësinë e ndikimit të saj. Kur kontrastohen dhe burimet e ndryshme proteinash, për shembull, veza apo peshku, proteinë e hirës duke se ka teren më të lartë dhe pikërisht këto veti të proteinës e hirës mund të jenë madje ekuivalente me disa ilaçe diabetike. E pesta, proteina e hirës mund të ndihmojë në uljen e inflamacionit të trupit ton. Inflamacioni i vazhdueshëm i trupit ton, ne e dim tashmë, mund të jetë shumë i dëmshëm, duke na sjellë një faktor rreziku për shumë sëmundje që mund të na pasojnë më pas dhe mund pasqyrojë çështje themelore mjekësore serioze dhe ndonjëherë të rënda. Dhe është proteinë e hirës, e cila, ashtu si shumë element të tjerë bimor, influencon që inflamacioni në trupin tonë të ulet. E gjashta, proteina që ka hira mund tjetë e dobishme për sëmundjet inflamatore të zorve, kryesisht për sëmundjen Crohn dhe kolitin ulceroz. E shtata, hira mund përmisoj mbrojtjen antioksiduse të trupit, sepse është nga përforsusit kryesor të qelizave. Dhe kush është një përfaqësues më i mirë i qelizave? Është aminoacidi i glutathionit, nëna e antioksidantëve që është dhe më i rëndësishmi. Në trup, krijimi i glutathionit mbështetet në rezervën e disa aminoacideve, dhe një nga këto është cisteina, e cila është aty këtu e kufizuar për të marrë nëpërmjet dietës. Rrjedhimisht ushqimet me cistein të lartë, siç është hira, mbështesin mbrojtjen karakteristike të trupit për të përforcuar qelizat dhe thithjen e glutathionit. E teta, hira mund të ketë efekte të dobishme kundër yndyrave në gjak. Në disa hetime që janë bërë tek njerëzit me mbi pesh, me nivele të larta të LDL-s, është parë që konsumimi një gotë gjysmë të hirës për 12 javë ka shkaktuar ulje kritike totale të kolesterolit LDL. E nënta, proteina që ka hira është shumë ngopse, është mbushëse, mund të ndihmojë në uljen e urisuaj që është diçka shumë pozitive. Proteina është një masë e madhe mbushëse nga 3 makronutrientët. Dhe në çdo rast, jo të gjitha proteinat kanë një ndikim të ngjashëm me njëra tjetër në ngopje. Proteina që ka hira i ka të gjitha shenjat për të qenë e kënaqshme nga llojet e tjera të proteinave. Për shembull, duke zënë dhe kazeinën e qumshit apo dhe sojën. Këto veti e bëjnë atë veçanërisht të vlefshme për individët që duat hanë më pak dhe kalori, por duan që të humbin dhe disa kilogram. E dhjeta, proteinë e hirës mund t'ju ndihmojë që të humbni pesh. Përdorimi i madh i proteinës së hirës duket që tregon që ul peshën. Sepse mbyt dëshirën duke shkaktuar uljen e pranimit kalorive në trupin tonë. E dyta, bën rritjen e tretjes son duke zhvilluar metabolizmin dhe lëvizjen peristaltik të zorrës duke konsumuar hirën. E treta, jep një ngopje në organizëm dhe këto bëjë kështu një ulje të kërkesës për ushqim nga ana juaj.
Pra, proteina e hirës është demonstruar të jetë veçanërisht e sukseshme dhe mund të ndikojë në mënyrë superiore qoftë në aspektin e yndyrës, qoftë edhe në uljen e peshës, pra uljen e peshës në krahasim me shumë proteina të tjera. Por mos haroni, keni kujdes ku merrni nivelin e proteinave të tjera, ashtu dhe si të hirës, sepse duhet përdorur brenda një caku, sepse në qoftë se teprohet, mund të dëmtojë stomakun, mund të sillin probleme në hëntje, mund të sillin probleme në zor, mund të sillin edhe të kundërtën e mirësisë nga një inflamacion apo edhe sëmundje serioze. Kujdes kur e zgjidhni hirën dhe mundësisht jo me nivele të larta të kripës, sepse dëmtimi do jetë më i madh sesa benefiti. Ju përshëndes.